Shikues të televizionit Klan ju përshëndes, këtë janë lajmet e orës 9, do të shohim bashkë zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Ministria e Arsimit mund të kërkojë shkarkimin e rektorit të Universitetit të Tiranës Mynir Koni. Kryeministri Edi Rama akuzoi atë si të paaftë dhe që nuk ka bërë asnjë lëvizje për të realizuar kërkesat e studentëve. Kryeministri Edi Rama paralajmëron shkarkimin e rektorit të Universitetit të Tiranës Mynir Koni. Në një takim me studentë dhe pedagog, kreu i qeverisë tha se nuk e përjashton marrjen e iniciative të tillë, e cila duhet marrë më pas edhe mbështetjen e Presidentit të Republikës. Është shumë e vërtetë që ka një raport shumë problematik për rektorin. Keni parasysh se si ndodh procedura, nëse Ministria e Arsimit ka drejt të kërkojë shkarkimin e rektorit dhe e bën shkarkimin për një periudhë 30 ditore, kohë që i jepet Presidentit të Republikës për të vendosur nëse e pranon apo se pranon këtë gjë. Unë nuk e përjashtova dhe nuk e përjashtoj që kjo të ndodh. Rama e quajti rektorin Konit paaftë dhe që nuk ka marrë asnjë angazhim për zgjidhjen e problemeve të ngritura në protestën e dhjetorit. E tillë ishte mbetja ende e bllokuar e sistemit elektronik për studentët. Se s'ka ndodhur protesta, i vetmi që nuk e ka marrë vesh dhe nuk ka asnjë shqetësim. Rrezik akoma nuk e di që ka ndodhur një protestë që ka pas kërkesa, që ka pas dinamika, që ka zhvillime, është në xhaketa e rektorit. Kreu i qeverisë u shpreh vendosur për të realizuar hap pas hapi të gjitha pikat e paktit për universitetin, por kërkoi më shumë angazhim nga vetë strukturat universitare për të adresuar çështjet e brendshme. Parlamenti ka miratuar me 75 votat mazhorancës zgjatjen me një muaj të Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Opozita e re është shprehur kundër propozimit që Partia Demokratike të kishte vëzhgues në këtë komision, duke e quajtur këtë pazar mes dy palëve, por kryeministri Rama ka përjashtuar çdo mundësi për marrëveshje të fshehtë apo ndërmjetësim me të huajt për situatën e krijuar. Mazhoranca votoi për zgjatjen e mandatit të Komisionit të Posaçëm të Reformës Zgjedhore edhe me një muaj, por mori votën kundër të deputetëve të ulur në radhët e opozitës. 75 pro, 14 kundër, asnjë abstenim miratohet. Ky propozim i shumicës, ku i jepet mundësia demokratëve që të kenë rolin e vëzhguesit, por dhe të propozimeve për amendime në kodin zgjedhor, është kundërshtuar nga ta. Kjo pasi e shohin si pjesë të marrëveshjeve të fshehta të dy partive të mëdha. Ata e bën të qartë që në fillim se nuk do t'i bashkonin votat me socialistët. I vetmi shans që kjo të ndodhi, thonë se mund të jetë ndryshimi i sistemit zgjedhor. Ky është një parlament i ri dhe ju duhet ta pranoni këtë realitet. Të dy bashkëkryetarët ishin bë synet nga gjuha dhe nuk artikuluan asnjë fjalë për atë për cilën u ngrit ky komision. Tu është problem sistemi zgjedhor. Qa mendoni se do të bëni marrëveshje të fshehta nën tavolinë për të marrë një tjetrin dhe për të kapërcyer Ylberin që 4 vjet rrini këtu e 4 vjet këtej, absolutisht nuk do ta keni votën time, por me bindje e them që nuk do të keni votën e as këtyre. Të gjehet një kompromis dhe të ndryshohet sistemi zgjedhor. Por kryeministri i qetëson dhe thotë se kjo është një mundësi që ju jepet demokratëve për të qenë pjesë e reformës zgjedhore, duke përjashtuar çdo marrëveshje të fshehtë apo të ndërmjetësuar nga të huajt. Nuk do t'i presim ata në pafundësi. Ne do t'i japim atyre mundësinë që ata të vinë dhe të kontribojnë për të vetëm pikë ku ne kemi një arsye të ulemi dhe të dialogojmë, asgjë tjetër. Mundëm Sariun me Jozefinën e me Ridvan Bodën dhe nuk mund kemi dot Lulin me Gaz Salianin edhe me Ervin Dumën. Jo po negociojmë, jo po të vi mediatori, jo po të thrasim këtë, jo po të marrim dy ambasadorë, nuk ka më të tilla. Si kryeministri ashtu dhe deputetët e rinj dhanë përgjigje dhe deklaratës së presidentit të Republikës, që i quan ata jo legjitim. Jore nuk ka sjell prej dora mua, kam 29 vjet në politikë. Dhe këta këtu gjithsecili është vlefshuar nga ata kryetarë që sot i quajnë si qytetar dorës dytë. Presidenti ne na konsideron të palishëm. Kur presidenti thot i legjitim, shif pse ta thot ai ty. Socialistët thonë se janë gati të depolitizojnë administratën zgjedhore. Madje Bashkim Fino shkon dhe përtej asaj çka premton kryeministri dhe kërkon që kjo të bëhet fakt që në zgjedhjet e 30 qershorit. Unë i propozoj grupit parlamentar të Partisë Socialiste që të tërheq listat për komisionerët dorëzuar në KGZ. Administrata zgjedhore duhet të jetë e përbërë e gjitha nga individ të lirë dhe të larguar nga partitë politike. Kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që prezantoi raportin vjetor në parlament foli për vështirësitë që do të kenë këto zgjedhje për shkak të situatës politike dhe i kujtoi politikës se duhet të jetë një garë e vërtet ku qytetarët të kenë alternativa. Shqiptarët duhet të zgjedhin
jo vetëm të votojnë. Në seancën e kësaj të mërkure bëri betimin dhe deputetja e qarkut të Shkodrës Ambra Borova, që zëvendëson Agron Çelën, që për rastësi është dhe xhaxhai bashkëshortit të saj. Betohem. Parlamenti po ashtu mbajti dhe 1 minutë heshtje për viktimat e 2 prillit me propozim të deputetes Rudina Hajdari. Parafshin paqen. Mbështetësit e opozitës u mblodhën sërish përpara parlamentit në mungesë të kryetarit Lulzim Basha. Në qendër të protestës ishin të rinj të forumeve, por edhe student. Nuk munguan përplasjet e tyre me forcat e policisë. Pas verifikimit të provave filmike, policia identifikoi dhe arrestoi Olsi Albajramin. 29 vjeçari me origjinë nga Elbasani u dhunua fizikisht nga disa protestues të tjerë, të cilët menduan se ai ishte një oficer policie. Është pikërisht ky momenti që shihni në këto pamje. I proceduar penalisht në gjendje të lirë pas protestës është edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi për veprën penale të organizimit të manifestimit paligjshëm, si dhe 7 protestues të tjerë. Flasim tani për të tjera zhvillime. Kështu një raport i Fondit Monetar Ndërkombëtar vëren se përfshirja e biznesit në skemën e TVSH-s nuk ka sjell asnjë rritje të ardhurave në buxhet. Megjithatë, Fondi Monetar Ndërkombëtar thotë se gjatë 2 viteve të fundit shumë reforma kanë përparuar. Për Fondin Monetar Ndërkombëtar, përfshirja e 13 bizneseve të vogla në zinxhirin e tatimit mbi vlerën e shtuar ka dhënë një impakt të ulët në rritjen e të ardhurave tatimore. PMN ka bërë një analizë të sistemit të administrimit tatimor në Shqipëri në bazë të një projekti që kishte me drejtorinë e përgjithshme të tatimeve për dhënien e asistencës teknike në këtë fushë. Raporti thotë se përfshirja e biznesit të vogël në këtë skem ka sjellë efekt negativ në punën e administratës tatimore, pasi kosto e kontrollit të bizneseve është më i lartë se të ardhurat që janë argëtuar në buxhet. Zgjerimi i regjistrit të TVSH-s do të ketë një ndikim të vazhdueshëm negativ në kostot e punës së administratës tatimore, pa patur një efekt të konsiderueshëm në mbledhjen e të ardhurave. PMN veçon po ashtu faktin e problematikës së rimbursimit të tatimit mbi vlerën e shtuar, i cili në tetor të 2018-s arriti në $144 milion, nga ku rezulton se shumica e kompanive që nuk kanë marrë në kohë TVSH-n janë eksportuese. Si në rastin që autoritetet tatimore kërkojnë pagesën në kohë të taksave, edhe rikthimi i taksës nga shteti për biznesin duhet të jetë në kohë. Fondi nuk bie dakord as me politikat fiskale përjashtuese nga sistemi tatimor, siç është përjashtimi nga TVSH për sektorin e turizmit, apo ulja e tatimit mbi fitimin për disa kategori biznesesh. Disa nga këto ndryshime mund të komplikojnë regjimin tatimor dhe të hapin mundësinë për shmangjen e taksave. Borxhi që bizneset i kanë administratës tatimore në shtator të 2018-s arriti në $1 miliard, ku më shumë se gjysma e tij zotërohet nga kompani të mbyllura. PMN shprehet në raport se administrata tatimore ka bërë punë të mirë në zhvillimin e sistemeve informatike, duke u bërë më aksesueshme për bizneset dhe duke eliminuar korrupsionin, por po ashtu rekomandojnë që të ndërtojë një strategji për eliminimin e korrupsionit të inspektorëve, si dhe të rikthejnë administrimin e tatimeve, strukturën e apelimit të biznesit. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopset e serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të flasim tani për zhvillimet në Kosovë, atje ku një letër e ambasadës britanike në Prishtinë që u kërkon qytetarëve të saj të mos shkojnë në veri të vendit është hedhur poshtë nga institucionet të cilat kanë garantuar se edhe atje situata është e sigurt. Ndjekim në vijim raportimin e Blerta Dalloshi Berishës nga Prishtina. Një letër që ambasada britanike në Kosovë ua ka dërguar qytetarëve të saj që të shmangin udhëtimet në veri të Kosovës, ka shtyrë që të reagojnë krerët e shtetit serb. Presidenti serb ka thënë se ka frikë nga situata në Kosovë, për të cilën sipas tij flitet çdo ditë, dhe se nuk ka zgjidhje për problemin e Kosovës, por menjëherë ka reaguar ambasada britanike në Kosovë. Përmes një statusi në Facebook, ajo ka sqaruar se tash e disa vjet ka këshilluar të shmangen udhëtimet në komunat veriore, ndërsa ka mohuar se Britania e Madhe ka këshilluar qytetarët e saj të mos udhtojnë në Kosovë.
Për nënkryetarin e Komisionit Parlamentar për Siguri Recep Selimi, situata në veri asnjëherë nuk është e sigurt për qytetarët e tjerë, pos për serbët, qofshin ata të Kosovës apo Serbisë. Mbetet situatë e rëndë të pandryshueshme. Serbia është kujdestare për të hedhur fajet ndaj shqiptarëve për Kosovën. Edhe ambasada britaneze mund ta ketë vlerësuar situatën në atë pjesë të territorit që qytetarët e Mbretërisë së Bashkuar duhet të kenë kujdes. Qeveria e Kosovës nuk ka dashur të komentojë lidhur me këtë çështje, duke thënë se është prononcuar ambasada britanike. Policia e Kosovës në një përgjigje për TV Klan ka thënë se situata në gjithë Kosovën, përfshirë edhe veriun, është e qetë dhe stabile, dhe se nuk ka asnjë arsye për shqetësim. Blerta Dalloshi Berisha, TV Klan, Prishtinë. Do të flasim tani për rezolutën e miratuar së fundi nga Parlamenti Britanik që detyron kryeministren Theresa May që të kërkojë një tjetër shtyrje të afatit të Brexitit. Rezoluta u miratua me votat e 313 deputetëve të Dhomës së Ulët dhe mori një vot më shumë se numri atyre që e kundërshtuan. Rezoluta kërkon shtyrje të afatit të përfundimit të Brexitit përtej datës 12 prill. Shumica e atyre që mbështeten ishin laboristë, ndërsa konservatorët votuan në shumicë kundër. Votimi erdhi pas takimit që May pati me kreun e laboristëve Jeremy Corbyn të mërkurën, ku u diskutua për rrugëzgjidhjet për çështjen Brexit. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s, Jens Stoltenberg, ka paralajmëruar në një fjalim në Kongresin Amerikan se kërcënimi rus po bëhet gjithnjë e më shumë agresiv. Ai po ashtu ka shtuar se gjithsesi nuk dëshiron një tjetër luftë të ftohtë. NATO duhet të qëndrojë e bashkuar përballë kërcënimit gjithnjë e më agresiv që paraqet Rusia. Paralajmërimi i fortë vjen nga sekretari i përgjithshëm i Aleancës Ushtarake Jens Stoltenberg gjatë një fjalimi në Kongresin Amerikan. Ne nuk duam një garë të re ushtarake, nuk duam një tjetër luftë të ftohtë, por të mos bëhemi naiv. Një marrëveshje e respektuar vetëm nga njëra palë nuk na bën të jemi të sigurt. Shefi i NATO si referoi dhunimit nga ana e Moskës të traktatit të luftës së ftohtë për mos zhvillimin e raketave balistike dhe bërthamore me rreze të mesme. Qëllimi ynë kryesor është të ruajmë paqen, jo të provokojmë, tha Stoltenberg në fjalimin e 70 vjetorit të Aleancës Ushtarake. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s u duartrokit gjatë nga përfaqësuesit e Kongresit, ndërsa përshëndeti edhe rolin e presidentit Trump dhe vendosmërinë e tij për respektimin e detyrimeve financiare që kanë vendet antar kundrejt Aleancës. Edhe së fundit do të flasim për komedin Boing Boing që ka ngjallur interes tepër të madh tek publiku. Njëri nga protagonistët, Gent Zenelaj, ja njeh këtë sukses harmonisë mes aktorëve. Për të parë komedin Boing Boing, duhet të jesh i shpejt të gjesh bileta. Sa herë vjet në skenë, radha është e gjatë. Aventura dashurore të beqarit francez Bernard me 3 stewardesa, një franceze, një gjermane dhe një amerikane kanë tërhequr publikun shqiptar, duke bërë që ajo të shfaqet për të 90-ën herë në teatrin eksperimental, por asnjëherë njësoj. Aktorët e kanë bërë shfaqjen aq pjesë të tyre sa çdo herë e sjellin me batuta të reja. Ne kemi shtuar kaq shumë nga vetja sa që tashmë çdo shfaqje është ndryshe nga tjetrat. Këtu kanë ardhur spektatorë, kanë parë nga 7 herë shfaqjen dhe thonë që kemi parë 7 shfaqje të ndryshme. Për aktorin Gentian Zenela, i harmonia krijuar mes aktorëve është vetëm një pikë e suksesit të avionit të pandalshëm, siç e quan ai. Kiço arriti të kombinojë një trup rinore dhe gjithë sekreti them që kjo është. Pra një energji super pozitive, disa njerëz vetrinj të cilët duan të argëtohen. Fati jonë i madh është që po jetojmë në një dekadë ku njerëzit janë të dashuruar me komedinë, siç duket për shkak të ambientit që i rrethon prej kohëve që po kalon Shqipëria. Boing Boing e shfaqur për herë të parë në vitin 2017 me këtë trup aktorësh, do të ngjitet sërish në skenë për shkak të interesit të publikut. Interes që po e çon veprën e autorit francez Marc Camoleti drejt një rekordi për numrin e shfaqjeve dhe po ashtu për arkëtimet. Dhe ka qenë gjithçka e përgatitur për këtë edicion Lajmesh, qëndroni në vim me Aldo Morning Show.